që para një viti është folur se Sali Berisha ka menduar të lërë trashëgim Ilir Metës fronin e opozitarizmit, duke i kaluar gradualisht antarësinë dhe strukturat përfaqësuese blu, që duhet pranuar se ka tërhequr pas vetes shumicën e PD-s zyrtare. Pas marrjes së 288 këshilltarëve, de facto të krejt shumicës opozitare përfaqësuese në 61 bashki, Ilir Meta ka hedhur hapin e dytë për të rrëmbyer selin e PD-s nën maskën e logos së koalicionit Bashk Fitojmë. Sipas informacionit që disponon pamfleti, Ilir Meta i është drejtuar Ministrisë së Brendshme. Si autoriteti që ka kompetencën e administrimit e dhënies së zyrave në përdorim për partitë politike, duke i kërkuar që PD-s legjitime të hiqet selia dhe t'i jepet forcës së parë opozitare. Të kërkesë Ilir Meta e ka bërë me takrin e KQZ-s si lideri i koalicionit, duke përdorur si argument faktin që në zgjedhjet e fundit doli forcë parë opozitare dhe forcë dytë në shkallëvendi, prandaj sipas tij grupimit më të madh i takon selia e PD-s. Mirpo ky argument i përdorur nga Ilir Meta është nul, sepse sipas ligjit për partitë politike ka dy përcaktime që ai di shumë mirë, por bën sikur nuk i di. Së pari godina e Shqupit i takon PD-s legjitime si forcë paraopozitare në tre zgjedhjet e fundit parlamentare, edhe sikur deri në zgjedhjet e 2025-s të mos ketë vetëm kryetarin asnjë deputet. Së dyti zyrat e partive nuk jepen mbi kriterin e rezultatit në zgjedhjet lokale, edhe sikur një forcë politike apo grupim të fitojë 61 bashki e 100% të këshilltarëve. Nuk është rastësi që kjo lëvizje Ilir Metës si lider i ri opozitës u bë 10 ditë pas kërkesës që drejtuesit e PD-s i kanë bërë Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit për lirimin e lisë kësaj partije të uzurpuar me forcë prej Sali Berishës dhe grupit të tij. Patjetër që Ilir Meta e ka bërë këtë kërkesë me urdhër të Sali Berishës si sinjali nisjes së presionit ndaj policisë së shtetit për të mos e nxjerrë nga zyrat e PD-s, të cilat Sali Berisha po i përdor në shkelje të ligjit, madje prej 14 muajsh pa paguar energji, ujë e qira. Qëllimi i tij është të shtyjë qëndrimin në selin e PD-s me shpresën se do arrijë të marrë përsëri vulën e kësaj partie dhe të legjitimohet kryetari i PD-s, mirëpo vulën dhe fronin i ka humbur. Por edhe nëse Sali u krijon partitë të re demokratike, Vula dhe Selia i takojnë PD-s, që ende e drejton Lulzim Basha ose ai që do të zgjidhet në kongresin e 29 korrikut, ku Sali Berisha nuk do të jetë as spektator mbasi është përjashtuar përjetësisht nga PD. Të shohim nëse Ministria e Brendshme do ta nxjerrë Sali Berishën dhe grupin foltore nga Selia e PD-s me mirë kuptim ose me forcë, siç e uzurpoi para një viti me dhunë bandash. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.